Atëherë, përpara pa humbur kohë, të lutem, çfarë ndodhi me Ballkanin e Hapur, pse u tërhoq Rama? Për mua Ballkani i Hapur ashtu si u nis fatikisht u bitis. Nuk doli me asnjë produkt, me të drejtën, pak të signifikativ, minimalisht. Ato që sa po dëgjuam ato broshkullat fatikisht zotit Balla nuk kanë lidhje fare. Po të kemi parasysh se Lëvizja e Lirë ka qenë edhe kohë më përpara, nuk është se ka dhënë një produkt edhe për sa i përket lëvizjes së mallrave, për sa i përket produkteve etj. Etj. Ballkani i Hapur ishte thjesht një teori, një mënyrë supremacie e dy apo tre personave me në krye zotin Rama për të bërë madje për t'u, jo nuk them kundër vend, por për t'u bivendosur proceset Berlinit. Madje ka qenë kritikuar nga vetë europianët, kështu që e dim shumë mirë dhe shumë kohë fatikisht që ishte një proces që po kërkohet të ishte paralel me procesin e Berlinit, kur në fakt nuk ishte, ishte i panevojshëm totalisht. Dhe si, ashtu si filloi, ashtu dhe mbaroi në rast të konkret. Procesi i Berlinit hecte në marshin e 5-të, nuk kishte lidhje fare, ishte thjesht për të kundërvend dhe nuk dha asnjë produkt. Asnjë produkt signifikativ. Tek Trumpi kur firmoste Hoti dhe Vučić, një ndër pikat ishte futu në Open Balkan. Është fakti dhe nuk është fakti që procesi i Berlinit mbaroi me krizën në veri të Kosovës. Në mënyrë absolute jo. Ka ndikuar kjo krizë për... Absolutisht, procesi Berlini kishte vdekur. Kjo kriza për t'i dhënë fund në Open Balkan, ka ndikuar? Ishte thjesht i pretekst për thënë që tashmë po themi po përfundon, duke pas parasysh që nuk po merremi vesh për një gjë kaq bazike dhe kaq përcishme për Britaninë. Se vetë Vučić shprehu habin, ha, që ta si ishte mundur që Rama e ka thënë. Është përmendimi, pra, ndërsa për sa i përket qasjes ose mirë themi, atij fjalimi që mbajti për Kosovën zoti Clinton, unë thoja që ishte në sintoni fatikisht edhe me atë çfarë po themi gjykon apo mendon zoti Rama në lidhje me këtë lloj krize që ekziston tashmë në veri të Kosovës. Për mendimin tim, pra marrëzi janë po të njëjta terma, po themi të përfundojnë marrëzi atje. Kam mësuar në zonë si profesorin. E nisi me Clintonin për fjalimin e Clintonit. E para simbolika e djeshme ishte shumë e fortë me fëmijët, po jo thjesht me fëmijët që kishin emrin Bill ose Bill Clinton. Po kur mbaruan gjithë, Rama tha pritë se është dhe dikush tjetër, dhe doli njëri që e kishte Bill Clinton emrin dhe mbi emrin si e kishte dhe ishte nga Mitrovica e Veriut. Pra simbolika, kjo, simbolika me, në të, po ishte e menduar mirë. Mesazhi i Zotit Clinton nuk kishte asnjë diferencë nga mesazhi i shtëpisë bardhë sot dhe i Departamentit Shtetit. Pra amerikanët nuk flasin njëri thumbi tjetri pa të kojtë, si këtë dhe ne, secilin e sa vetë. Amerikanët kanë politikë të jashtme që e kanë, janë gjithë një zëri. Kështu që ai nuk bëri asgjë të jashtëzakonshme, ai tha atë që dëgjojmë nga Bideni, te Blinkeni, te Skobari edhe te ambasadori në Kosovë. Po. Kështu që bëri atë që bëri, po pesha e këtij zotërie ka shumë më shumë fjala e këtij zotërie ka shumë më shumë peshë sepse është ky i cili ka bindur aleatët e tjerë të NATO-s dhe ka marrë përgjegjësinë për të sulmuar Beogradin. Po. Dhe u detyrua në një farë mënyre që të vinte edhe t'i përmendte te Kosovës nderin që i ka bërë 25 vite më përpara, për t'i thënë që ej, i e gabim. Dhe ajo fjalia që tha për komunat ishte që ne kemi bërë një marrëveshje me serbët që këtu do keni një privilegj me që jeni ju pakic dhe është marrëzi që për ca drejta më shumë që do ju jepën disa jo më janë tërhequr fare ato. Aty nuk qeveriset. Jo, janë tërhequr nga pushtetet lokale. Pra, si edhe ashtu nuk rri. Në kushte o përparim, në kushte ata janë tërhequr, serbët janë tërhequr, po. O, e dim këtë. Minimalisht, minimalisht aty thjesht mund të targave e cila më kryri disa persona për momentin. Serba po çfarë është historia e tërhequr? Po ato janë tërhequr. Ta mbaroj. Aty nuk qeveriset, ato katër komuna nuk ka janë tërhequr. Ai po i fliste po i fliste Kurtit edhe Vučićit, duke ju thënë të dyve, jo aktualisht nuk qeveriset. Ju lutem, ai po ju thoshte të dyve atyre zotrive që janë parë të vendit tyre, që siç e kemi lënë këtë marrëveshje, uluni vazhdoni projektin franco-gjerman praktikisht dhe mos e ndizni atë që un shoj tani në farë mënyrën 99-ën. Okay. Atë konfliktin e Open Balkan, se përket Ballkanit. Se u të rojë që Rama? Se u të rojë që Rama nga? O, Denis, Ballkani Hapur, procesi Berlinit dhe gjitha instrumentat që kryohen për këtë Ballkanin përëndimor, si objektiv kryesor, po ta shohësh, për te i pjesës ekonomike, kanë njohjen e Kosovës.
Do më thënë, duan që Kosovën të afusin në lojë si të barabartë. Po. Tani që procesi Berlinit nisi në vitin 2014. Dhe nga i vit, ecte shumë më shpejt një breshk e vjetër se sa procesi Berlinit. Dhe duhet dim që Amerikanët dhe Europianët janë në një luft me njëra tjetërën për të patur në protektorat Balkanin, le të themi. Për qënë ata që do e shuajnë përfundimisht fuqinë e barutit dhe nuk do e lejojnë nisje në një konflikt të ri. Dhe një moment janë Europianët pak më të fort, një moment janë Amerikanët pak më të fort. Në momentin që ishte Open Balkan, Europa nuk ishte e fort, Amerikanët ishin të fort. Ta. Dhe ata si instrument në pamundësi për të ecur përpara procesi Berlinit, ndërkohë që kishin edhe teorinë e shkëmbimit të territoreve për ta shuar dhe për ta mbyllur herë e mirë problematikën e veriut të Kosovës, ata krahas shkëmbimit të territoreve, pra mbështeten fort edhe Open Balkan. Është një projekt i tyre, prandaj them, kur ka firmosur i mbështetur, kur ka firmosur Vučić, do të tregoj dokumentin. Po, pa dëshmë, ama si Vučić, Vučić edhe Vučić edhe Hoti, po. Teksa firmosnin përpara presidentit Trump, një ndër pikat, po, ishte Open Balkan. Një ndër pikat që s'ka qenë. Po. Që ata theksojnë është pika të dyja palët do t'i bashkohen zonës mini Schengen, i quheshe atëherë. Çfarë mini Schengen? Jemi në mini Schengen, kemi qenë përpara. Lëvizja e lirë ka qenë, nuk u bë tani. Jo, të iniciuar. Po s'është bërë tani, nuk ka lidhje fare. S'ka dhënë asnjë pro, duk më thuaj këtë. O përparim, tani un po të them e ka. Jo, është e njëjta gjë sepse thotë po pra po. Të dyja palët duhet të bashkohen. Me identiteti vjen Ballkanit. Zonës së mini Schengenit të shpallur nga Serbia, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut. Pra është pak a shumë është Open Balkan. Jo, pak a shumë është Open Balkan. Pikërisht do doja nga regjia të më kaloj këtë, po. Dhe çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që në momentin që Europa kishte problemet e veta dhe procesi i Berlinit ishte bllokuar, kishte stopuar së ekzistuari, u gjet një mekanizëm tjetër që u quajt ashtu, po mund të quheshe mini Schengen e çfarë duash ti, i bazuar në katër liritë e Bashkimit Evropian, si funksionon Bashkimi Evropian. Balla i citoi drejt, lëvizja e mallrave, çka ka ndodhur me lëvizjen e mallrave? Burimeve njerëzore më jep një marrëveshje për lëvizjen e mallrave, çka ka ndodhur? O mik, nuk ishte rast. Mik, pra se çu funksionon. Ore, po s'ka dhënë pra si produkt tani. Si kalon dash produkt. Asi kishte dhënë produkt do vazhdonte. Sot bëjmë dakord që s'do të bëjmë. Jo, si filloi ashtu vdiq. Përparim, përparim. Ishte një instrument lehtësues për ndërveprimin në Ballkan 1 dhe e dyta për ta bërë Ballkanin një treg i cili, duke qenë i unifikuar, është joshës për investimin e mëdha. Ja arriti. Prit pra tani. Në këtë moment që i jemi, ndryshon konteksti. Kemi një luftë që po plas atje, se thot Denisi për pjesën e takimeve të Ramës. Pa. Nuk po i bën takime të Rama për të thënë nuk ka më Open Balkan, o Denis. Pa. Po ta mbaroj këtë. Pra, momentin e krizës që po kalon në Kosovë, Europa u rizgjua, u futën franko-gjermanët, bën platformën, u ulën dhe filluan ata e morën ata në dorë zgjidhjen e situatës. Plani franko-gjerman. Kur situatën e kishin dorë amerikanët, kishte prioritet merr sa procesi i Berlinit. Bravo. Kur e kanë europianët kalon procesin e Berlinit. Takimi i parë do mbahet në Tiranë në tetor. Në tetor. Tani pse Rama shëtit nëpër Ballkan? Më thuaj pak. Nuk ka të bëjë me Open Balkan fare. Po. Ka me mbylljen e tij. Ka të bëjë sigurisht me procesin e Berlinit, po ka të bëjë me luftën që e kemi të dera më. Okej, por sepse Rama ne kemi qenë Rama sepse un mora spundon nga deklarata. Ja ta them unë përparim se nuk shiven lajmet nga Kavaja o burr. Do të shohim në televizor. Më ulet kjo ti flet tash. Nga Kavaja. Po sekretari i përgjithshëm i NATO-s o nga shiven lajmet, duke shikon ti. Se ke qenë me mua. Po nuk është kjo tash, po ta lidhet kjo tash se po jam. Kishte në krah. Kjo është kalamand lekë që po tash. E Estonis, të Polonis, të Finlandës dhe Ramën në Hollandë. Sigurisht, sigurisht. Po, sepse pra, sepse tha, Vučić që tha unë s'di gjë për këtë anullimin e Open Balkan, do të thotë që Rama do të japë një shpjegim. Jo, Vučić, jo, Vučić. Do të thotë që është dëgjoj ka qenë mendimi i tij. Tani jam dakord pra. Po pra, unë shoh kështu. Mendimi i tij, ky e ka filluar dhe ky e mbaron kur do i thotë. Vučić po tall atë që thuhet me ne. A e di pse? Sepse sheh që Albin Kurti thotë që Rama do më shumë Vučićin se sa shqiptarët e Kosovës, e thot deputetja kryeziu e Albinit. Ajo tjetra e RTS e Radio Televizion të Kosovës sot mos shkonin në Shqipëri. Dhe Vučić është në rregull, më vëlla. Vučić e shef që ne zihemi me njëri tjetrin,
që s'merremi vesh në shqiptarët me njëri tjetrin dhe Vučić bën politikë, më përçat dhe sundo, Vučić është në rregull. E di shumë mirë Vučić që nuk ka Open Balkan kur Ramën e marrin si antar të NATO-s në Holland, sekretari i përgjithshëm i NATO-s dhe thot që do të çojmë forca shtesë në Ukrainë dhe ndërkohë ka kryeministrin e Ballkanit të NATO-s pra, në krah. Dy janë misionet e Ramës, po thua, njëja me samitin e Berlinit, Berlinit dhe çështja e luftës. Çështja e luftës, mo. Se duken shaka këto, po, përparimi thot qa lufte. Por e je një zëvëndës perfekt. Por e të thash faktin, mo. Të thash faktin. Fakti është që Rama ka qenë Holland, e ke parë. Pa qa, mo. E ke parë. Po mi më të shi se shef Fisnikun edhe nuk shef Ramën me sekretarin e... E gjove sot kërëministrin e Holandës. Po mua mos në vënd diskutim faktin, ore. Ore, gjove sot. Faktet. Mos në vënd diskutim. Një javë më parë kemi qenë të studio. Faktet është një javë më parë nga kjo studio. Kemi ndjekur live. Sekretarin e përgjithshëm të NATO-s me vendet afër Ukrainës që tha do shtojmë forcat e NATO-s dhe në këtë konferencë që i thirrur Rama, çfarë dreçi ndonte Rama aty, ma shpjegot dot? Gjove zganin çfarë tha? Ore ma shpjegot dot ti. Aty zotri tha janë amerikanët dhe turqit. Ore gjove çfarë tha? Çfarë do Rama aty? Çfarë do Rama zotri tash më zbotë? Një sekond, Flokes, se kemi një lajm nga Kosova. Shqyqur që kemi Edi Rama se do vdesim. O, o mi, ka qëlluar një sekond, një lutë një njësë i Shqipërisë, ka qëlluar ka dëmë përte Rama. Po nuk është propagandë që Rama ka që një konferencë, po se Lenamo. Jesë nuk propagandë, pra kjo është propagandë. Lenamo, burë. Po i këtë nëngrat atëherë, me Saljani, me doktorin. Po i bëj fushat në Rogozhin, ma vetë kohë. Do flasim tani për Amerikën, do flasim për Rogozhinën. Nuk kemi për zgjidhje lokale. Ma vetë nëngrat është, unë t'ja fakt bëja gjithë. Ja, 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 ku gjeja. A është fakt a ime? A është fakt a ime? Po që gjithologu shifë dokumentin, është tre herë statin kërë. Ekspertin geopolitikës të shifë në të rëgjën. Ja, mu mik, ja, ku e ke fakt në dokumentin.